Këto pamje u shpërndan nga policia rrugore e Tiranës dhe vën më njëherë xhiron e rjetë ditën e mërkurë. Aty shfaqej momenti i arrestimit të një vajze për korrupsion, pranga u vu një 39-vjeçare me iniciale AK, e cila në momentin kur u ndalua nga efektivët rrugore së krye qytetit me automjet, futi një 20.000 lekësh në dokumente për të shmangur gjobën. Policia i shpërndau më njëherë pamjet që të tregonte se efektivët e saj janë të pakorruptueshëm. Ajo të hoqi vëmendjen në rrjet me veshjen e saj firmato Gucci, por edhe me format e saj trupore. 39-vjeçaria është një personazh i njohur në rrjetet sociale me emrin Albasita, ku numëron qindra mijë ndjekës në TikTok dhe Instagram. Por teksa fansat e saj fantazonin Albasitën që li pakor më pas 39-vjeçaria u shfaq live në rrjetet sociale. Ajo postoi edhe një video të saj në Insta Story ku shkruante: "Qend, lehin karvani ecën përpara." Ndërsa në një live në TikTok, ajo shpjegoi edhe arsyet e ndalimit. Nuk kisha vënë ripin, kaq ishte. Isha vonë për në spital dhe i thash mos më vono. I nxora 20.000 lekë sa ishte gjoba. Gabimi im ishte që nuk i thash të më vinte gjobën dhe aq, i thash të pinte një kafe. Kam 15 vjet që jap makinës dhe nuk kam nevojë të më mësoj njerëj. Kjo po bëja policit me sy, jo po ashtu. Ju lutem mos më jepni leksione. Albasitës duket se nuk i ka ndodhur asgjë edhe me patentën, pasi në Insta Story shfaqe duke drejtuar mjetin në rrugët e krye qytetit. Mbeten ende të paqarta rrethanat se si ajo ka arritur të lirohet brenda vetëm pak orësh dhe pse u vrangos për tentativë korrupsioni. Albasita reklamon jetë luksoze në rrjetet sociale.